Qeveria Kosovës vazhdon të kundështoj mbajtjen e zgjedhjeve presidenciale e parlamentare të Serbisë në Kosovë. Qytetarët të cilët kanë dy shtetësi, natyrisht që ne duhet të ofrojmë zgjidhje, mirë po atë zgjidhje kemi dhënë që në zyrën ndërlidhëse, pra këtu në Kosovë apo me postë. Ndalimi i organizimit të zgjedhjeve të 3 prillit në territorin e Kosovës, sipas Velkio Nostrovic nga portali Kosova Online, nuk do të tensionojë situatën në veri të vendit. Izbori më 3 aprila. Nëse serbëve në Kosovë nuk mund sot të votojnë në zgjedhjet e 3 prillit, mendoj se kjo do të pasqyrojë mbi të gjitha në dialog, e jo atë shumë në situatën e sigurisë në veri. Them se do kishte ngjecë në procesin e dialogut, e sa i përket sigurisë, nuk mendoj se do kishte eskalim, dhunë apo probleme të tjera. Por, si pas Nestorovicit, nëse njësia speciale me 3 prill shkon e veri, si kurse për referendumin e janarit, mund të ketë eskalim të situatës. Druaj nga skenari si që ndodhi në kohën e referendumit, që njësia speciale ndodhi në Mitrovicin e Jugut, e nëse njësia speciale do vinte në pjesën veriore, atëherë druaj se mund të kishte eskalim. Por nëse njësia speciale nuk vjen këtu, atëherë nuk mendoj se do të ketë dhunë. Sidoqoftë, ky vendim është i autoriteteve në Prishtinë. Megjithatë, sipas njohësit Milazim Krasniqi, ekzekutivi kosovar duhet të treguohet i kujdesshëm. Në kontekstin e zhvillimeve me Ukrainën dhe gjithë këtë që po ndodh, padyshim që shtrohet nevoja e kujdesit të shtuar dhe veprimeve sa më të kujdesshme. Në këtë aspekt unë besoj që qeveria jonë duhet të lejojë mbajtjen e zgjedhjeve votimeve në fakt me postë dhe në përfaqësi dhe këtë duhet ta afirmoj si qëndrim, por natyrisht jo që të hapen vend votime dhe të zhvillohen fushata. Krasniqi beson se tashmë faktorin ndërkombëtar ka të qartë se Serbia është aleat i Rusisë dhe nuk duhet ta përkrahë. Testi do të jetë padyshim. A donë Serbia që të shëndrohet në mosh të Rusisë, në faktin që nëse tenton të destabilizoj situatën, atëherë do të jetë definitivisht mosh e Rusisë, sepse Rusisë i konvenon krimin i vatet krizës. Zgjedhjet parlamentare të Serbisë në territorin e Kosovës me asistim të OSBE-s u mbajtën në vitet 2012, 2014, 2016 e 2020.